Për kreun e qeverisë nuk përbën as pak shqetësim rritja e lësinjës në elektorat, duke hedhur për zërat e përhershëm për prishjet koalicionit nga Gjiro Kastra. Edi Rama theksoi se ka terren për të gjithë, madje këto dy parti mund të rriten së bashku. Kjo nuk ka asnjë lidhje me një punën tonë, se është në punë saj. Jemi dy parti të një aliancë dhe terreni është kaq i madh sa që jo vetëm ka vend për të rritur së bashku, por ka edhe nevojë për të rritur së bashku. Të shtunën kreu qeverisë mlodhi në takim informal në Gjiro Kastër ministrat e tij dhe deputetë zonës, pashtu gjatë së dielës, ai pati takim edhe me drejtues lokal socialist. Dhe pastaj sigurisht që ka qenë edhe një mundësi, një kënaqësi për të pasur një diskutim më të gjerë me ministrat, me drejtuesit të ekzekutiv të partisë socialiste, lidhur me çfarë na duhet të bëjmë hapasabi për të rritur edhe më shumë ritmin e qeverisjes, normalisht se jemi në fazën e fundit të mandatit parë. Këtë fundjavë Rama ishte në jug në kuadër të rilindjes urbane. Kreas Gjiro Kastrës ai vizitoi dhe Përmetin, Këllçyrën dhe Tepelenën. Në të treja qytetet janë në zbatim projekte rehabilitimi, të cilat synojnë të rreqen e turistëve të huaj.